një nga arsyet pse lvizëm aty kur ishim të vegjël, është se mamaja ime gjeti një punë si pastruse tek qendra Lincoln, që është tek vila, tek rruga Qemal Stafa, ku mbaron pazari biçikletave. Gjeti aty një punë si pastruse, si sanitare, sepse një video nga ato që natyrisht është tepër e vështirë të gjenden online për shkak të fshirjes me shumë mënyra, kam vërritur në redaksin ton. Në të shije se si kryetari aktual i Bashkisë Tiranë deklaronte para një audiencë pak kohë më parë se ka patur maman pastruese. Gjatë fjalës së tij para asaj që duke si një nga mbledhjet e zakonshme propagandistike, velia e shpreh se dikur mamaja e tij ka gjetur një punë si pastruese në Tiranë, pranë pazarit të ri, duke patur parasysh se së fundmi profesioni nderuar i pastrueses rezulton me fitime kolosale në vlera prej qindra mijëra eurosh, mund të themi me plot gojen se më në fund zbulohet se ku i gjeti lekët veliaj për dasmën e tij super luksoze.